Allahin e du pasha Zotin. Allah loshki shisham, shahadet i grave anki. Gratë kur t'hekin shahadet të kurita petkave. Ku natën e shpojnë brim brim me dollafe, ajo ma thonë kjo këton. Edhe e çojnë një padarës me e bojnë për një paket sode, ati e bojnë luftën e tretë botnore. Një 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 grosht e ka mush ma shumë, qetra e ka mush ma pak. Edhe a bo beti. Verë asaj i kish ble dy herë sapun, kësaj veç një herë se e ka një jetë një herë mi ble, nuk punon me shtrem, ama tërë sa të veni ditin sapun, a bo luftë e tretë, a bitis. Edhe kanë ardh fuqit e Kombeve Bashkume me e vu rendin. Për çka u bo ke? Për një kurgjo hiç. Edhe që ati, shahadetin e hekër, Allah, loqki shishëm, shumë i shishëm. A çka po i ban kësaj që po e shpon te për te në zemër, kurgjo kjo, Allah i shishëm. I shishëm, a Allah jo e shërbet i ftohtë me sheqer, sa ardojmë në e pim, ata e hamë, e pim, ata e hamë, shumë i shishëm, a. Qaq, shahadeti grave të më falni që shti këtu jeni kallaballëk, unë jam veç vetë, nuk du me ju kallzu për shahadetin e burrave. E di që kini ju qef, të e lonë për një xhuma tjetër, ani ju shahadetin që ma kini ju sa Allah, Allah, mo. Dhe me gratë s'po dikën kurgjo, na, jo, na, na. Na e dim, më së më qëni me ju kallzu çfarë shahadeti hekin burrat. E prapë ju kallzoj. S'ka kemi ndëgju me vesh burra, jo, na folim që. La ilahe. Kjo e ka kuptimin, s'ka Allah. Që kjo, që tu, që ka, që ke shahadet, që e kemi ndëgju prej burrave, e ka kuptimin, s'ka Allah. La ilahe. Dhe me këheka shahadet dhe? S'ka Allah. Kja shahadet asha? Që ka që kemi arrit? Teri që të shkencëtarisht jemi forcu. Me vërtetu se s'ka Allah. Uj la ilahe illa Allah. Që e në qështë, s'ka Allah tjetër veç Allahu të cilit unë i falem. Që e të në qështë, mësou. Thuj la ilahe illa Allah. Muhammedur Rasulullah. Që ka e la ilahe?